kundërshtore të këtij samiti, edhe nga të pranishmit që kanë ardhur në Kosovë. Unitet, përshëndetje, kënaqësi që jemi për herë të parë live, së fundmi inkuadruar në televizionin Tukagjini, le të na shkojmë barë. Çfarë u tha në Western Balkan Summit? Përshëndetje edhe për juve në studio, gjithashtu kënaqësi e posaçme edhe për mua që të kem lidhjen e parë në emisionet e Tukagjinit. Gjendëm këtu në samitin e Ballkanit Perëndimor që po mbahet në njën ka hotelet e kryeqytetit në Prishtinë. Ka numër të madh të personave të cilët po diskutojnë lidhur me zhvillimet qoftë në Ballkanin Perëndimor, por qoftë edhe në zhvillimet globale. Pak më herët është mbajtur një podium, themi ashtu, në mes të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, ish kryeministrit të Italisë zotit Rezi dhe ish sekretarit të përgjithshëm të NATO të zotit Robertson. Në atë takim ishte i pari kryeministri i Kosovës, i cili tha se gjatë gjithë kohës ka ngritur çështjet e cilat lidhen me Kosovën, dhe zhvillimin e saj në ekonomi dhe në sundimin e ligjit. Pra ka thënë që Kosova po bën zhvillimet hatashme në këtë drejtim, duke thënë që po punohet vazhdimisht në ngritjen e kapaciteteve, qoftë ekonomike, po qoftë edhe të ato të sigurisë në vendin tonë. Pak a shumë të ndryshme kanë qenë deklaratat e ish kryeministrit italian Rezi, i cili tha se Ballkani Perëndimor duhet të hyjë apo të integrohet plotësisht në Europë, ndoshta jo plotësisht, por të ketë edhe shtetet të cilat e meritojnë të bëhen pjesë e Europës, sepse vetëm kështu një zgjerim i Europës do të mund ta shtyhen te Europën drejt hapave më të rëndësishëm dhe të jetë në nivel apo në ritmet e ngritjes me shtetet e tjera të fuqishme, por ashtu edhe me nivellet e tjera të fuqishme siç janë për shembull Kina apo edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke mos e harruar edhe Rusinë. Gjithashtu përmendi edhe agresionin rus, të cilin po zhvillohet ndaj shtetit të Ukrainës, i cili tha se natyrisht duhet të ndalet. Megjithatë, në këtë pjesën e agresionit rus ndaj Ukrainës, unal më shumë ish sekretari i përgjithshëm i NATO, zoti Robertson, i cili tha se mënyra e vetme që lufta, apo të themi që konfliktit përfundoj vetëm atje, është një fitore e Ukrainës, pasi që një fitore e Rusisë vetëm do të mund të shtyhen të në ndoshta në vatrat të tjera të luftës. Me gjithatë, më në detaje lidhur me këto biseda që cilat i zhvilluan kryeministri me aktorë të ndryshëm, do të mund të ndiqni edhe në edicionet e tjera të Tukagjinit. Gjithashtu edhe momentalisht samiti është duke vazhduar, ka thuajse një orë prej kur ambasadori i OSBE-s në Kosovë zoti Canjuk është duke zhvilluar me panelistë të tjerë një bisedë tjetër sa i përket zhvillimit qoftë ekonomik por edhe atë të sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Gjithashtu edhe këto diskutim mund të ndiqni në edicionet e tjera. Nëse nuk keni ndonjë pyetje, atëherë linjën vë kaloj te kjo momentalisht apo edhe po ju lë me pamjet e takimit. Unitet, dua të pyes në raport me vizitën që në kuadrë të samiti kanë bërë edhe përfaqësues të tjerë, a ka edhe përfaqësues të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të shteteve fqinje që jemi ne si shtet? Unë e pasha gjendën, momentalisht në këtë ditë nuk është që ka persona të rëndësishëm nga shtetet e tjera të Ballkanit Perëndimor të cilët do të marrin pjesë deri më tani në takim, do shta gjatë ditës mund të marrin. Gjithashtu arrova të cek edhe më parë se mediat të mtuan të apyesin dhe edhe zotin Kurti lidhur për mos takimin dje me kryeministin e Shqipërisë zoti Edi Rama, njëjti u deklarua se kanë raporte të mira, por nuk ka kohë të ndalet dhe për të biseduar lidhur me këtë çështje. Pra, kjo është pak a shumë. Sa i përket pyetjes tënde, nëse ka persona të tjerë nga shtetet e Ballkanit Perëndimor, nuk mund atë të gjej personalitetet të cilat janë shumë të rëndësishme, por megjithatë ka të deleguar të tyre të cilët vijnë nga shtetet e Ballkanit Perëndimor, të cilët me gjasë do të marrin pjesë në diskutime. E qartë, falenderoj Unitet për këtë raportim, të roj punë të mbarë tutje, përmendje edhe uniteti vetë që pa dyshim ato më kryesore do të mund t'i keni në kronikat e lajmeve në kuadrë të programit që ka televizionit Tukagji.